si buzqeshi sërish. Goli i Lorenzo Villas ngjasonte si fitoria e një populli të tërë që përgjatë dy javëve kishte parë qytetin të boshatisur, të vuajtur dhe të zymt. Mes një qyteti që rrethohet nga mjete të rënda, rënoja e pallate të pabanueshme, skuadra e Teutës në Niko Dovana gjeti 3 pikë që për të parën herë patën më shumë vlerë se aq. Ishte bashkimi i të gjithëve që me zë buçitën mbi vdekjen dhe duke mos pasur forcë mbi natyrën, kërkuan të gjenin shpresë tek loja më e bukur në botë, futbolli. Familja ime është trembur gjatë, po shqyr që s'kemi pas as dëme materiale as dëme njerëzore. E trego pak për babain tënd. Ajo ka qenë një pjesë e punës që bën baba im në portin e Durrësit. Mbas me disa shokë të punës ka shkuar për të dhënë disa mjete për të ndihmuar zjarfiksi dhe ushtrinë që ishte atje në shtëpinë e Mosgaboj Ram Lales, ai djali që shpëtoi. Edhe ka hyrë bashkë me një komshion e vet aty brenda dhe ka nxjerrë së bashku Ram Lalen dhe gjej rastin ta përshëndes, i uroj shërim të mbarë dhe ngushëllime familjes që humbi. Ne që jetojmë Durrës kemi jetuar një moment shumë vështirë, nga më të vështirë, dhe sigurisht që futbolli është nga ato sporte që i bashkon njerëz i sjell këtu. Edhe për të cilën mesazh që jeta vazhdon, duhet bëhemi më të fortë dhe sigurisht që është një sport që ka ndjeshmëri ke të gjithë dhe besoj se është një nga gjërat më të mira. Gjithë jetën time rradhë kam parë qytetin boshatisur, në panik dhe shpresoj që ditë të tjera mos e shoh më kurrë. Dëtoja që duhet jemi solidar gjatë gjithë kohës edhe në vazhdimësi, sepse njerëzit nuk kanë nevojë vetëm për momentin e parë, por kjo gjë duhet të vazhdojë. Unë do të thoya që është e rëndësishme që rikthehet jeta në stadium, që ekipi luan, që qyteti edhe në planin sportiv ka përcen traumën dhe patjetër edhe simbolikisht dhënia e kontributit në këtë drejtim, pavarësisht se simbolik, ka të bëjë me atë që sporti është gjithmonë jo vetëm kontribus në qetësinë, kontribus në aktivin, por edhe kontribus në fatkeqësinë e njerëzve që kanë kaluar patjetër momente shumë të tmerrshme në këtë qytet. Ne të gjithë duhet t'i japim ndihmën tonë gjithë njerëzve të prekur nga tërmeti. Aq sa mundem ta ndihmojnë njerëzit të shumë të dëmtuar nga tërmeti. Është futbolli që na bashkon, na jep forcë që ta kalojmë sado pak. Futbolli ndihmoi duke bërë sërish më shumë nga çpritej. U ndal duke mos qëndruar në vend, por duke hapur derën e ngrohtë kur shtëpitë u rënuan. Dhe pasi situata u qetësua, futbolli solli britmën e parë të lumturisë pas tërmetit që nuk e mundi Durrësin. Teuta e Shkëmbit fitoi në minutat shtesë për t'i dhënë goditjen ditëve të errta dhe fitoren e shpresës për të ardhmen.